zonat e mbrojtura, sidomos ato që kanë bërë me zona pyjore, pa tjetër që kanë pjesën e tyre të planit të menagjimit dhe të menagjimin e pyjeve. Dhe të presioneve që vinë nga pyjet, qofshin këto nga prerjet e balishme, nga zjarret e vona me qëllim, nga zjarret natyrore, etjere, etjere. Dhe ka një, në çdo zonë të mbrojtur e cila ka një plan menagjimit të miratuar, pjesë e këti planit të menagjimit është pa tjetër edhe menagjimi i pyjet. Shumica e zonave tona të mbrojtur nuk kanë një plan menagjimit të tjilë. Edhe parku kombëtar i Vjosës është në fazën e miratimit të një planit të tjilë. Por, për shembull, me qenë rastin në pjesën e parkut kombëtar të Vjosës, janë kapituj të veçantë që flasin për secilën nga presionet që parku kërcënohet dhe si këto presione do të menaxhohen. Një pjesë e konsiderueshme e pyjeve menaxhohet nga bashkitë mbi bazën e ligjit dhe një pjesë tjetër menaxhohet e pyjeve menaxhohet nga zonat e mbrojtura. Dhe ne jemi në koordinim me ta, pasi strukturat operacionale i kanë bashkitë. Paralajmërimi i hershëm ose vendosja e vrojtuesve dhe e sinjalizuesve në kohë është një element shumë i rëndësishëm për të paranaluar në kohë zjarrit. Në një zjarr, në një moment fillestar, është shumë herë më i menaxhueshëm se sa kur merr përmas.